Shakira merr vendimin ekstrem pas ndarjes së bujshme nga Pik. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ndarja këngëtares Shakira me futbolistin Pik vion të jetë në qendër të mediave botërore, teksa rreth çifti dalin lajme të reja thuajse çdo ditë. Dhe lajmi më i fundit i transmetuar nga media spanjolle është ndoshta dhe më i çuditshmi. Këngëtarja kolumbiane thuhet se ka vendosur të ndajë në mur një vilë në Barcelonë në mënyrë që të mos ketë asnjë kontakt fizik me pjesën tjetër të vilës, që i takon Pik dhe prindërve të tij. Spanjollët e kanë cilësuar si ekstrem këtë vendim të artistes, por edhe arsyetojnë pasi është e vështirë të ndahesh me një partner që ke kaluar 12 vite me të dhe më pas të shosh i zhvjerën çdo ditë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.